Thaçi, nëse akt akuza konfirmohet, unë jap dorëheqjen. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se nëse konfirmohet akt akuza e zyrës së prokurorit të specializuar, ai do t'i jap dorëheqjen. Thaçi ka konfirmuar se ajo komunikat hodhi në erë dhe pamundsoi takimin shumë të rëndësishëm në shtëpinë e Bardh, duke i dhënë goditje të fortë mundësisë së arritjes së paqes Kosov-Serbi. Kosova duhet të sigurojë funksionimin stabil të institucioneve shtetërore në çdo rrethan. Në këtë kapitull të ri dhe të vështirë, vetëm të bashkuar mund të ecim përpara si në rrafshin kombëtar, ashtu dhe atë ndërkombëtar. Ditëve në vijim do të konsultohem me liderët politik për hapat e mëtejme, ka thënë ai. Ai thotë se nëse akt akuzat konfirmohen, atëherë unë do t'jap dorëheqjen. Ju siguroj edhe një herë me drejtësi nuk do të përballem me këtë zyrë. Nëse akt akuzat konfirmohen, unë menjëherë do t'i jap dorëheqje si presidenti juaj dhe do të përballem me akuzat. Kosova është shtet i ri, por udhëheqësit e saj duhet të sillen si bushtetas të vërtet. Do ta mbaj këtë barr dhe ta mbroj veten time, luftën tonë për liri me çdo forcë që kam, ka thënë Thaçi. Ai më tej ka thënë se ka mbështetur në vazhdimsi iniciativat për ngritjen e gjykatave për gjykimin e krimeve të luftës. Ai përmes një adresimi për mediat ka thënë se çdo kush mund të përgjigjet për krimet e luftës, duke shtuar se ai njëjtë bashkë me kreun e PDK-s Kadri Veseli do të dalin të pastër, ashtu siç kanë dalë edhe ish luftëtarët e tjerë të gjykuar. Thaçi ka deklaruar se Bashkimi Evropian ka vepruar me standarde të dyfisht për sa i përket Kosovës dhe Serbisë. Sipas tij, derisa Serbia ecën në rrugën drejt antarësimit në BE, Kosovës i është mohuar e drejta e lirisë së lëvizjes. Ai më tej ka deklaruar se asnjë qëllim i mirë dhe asnjë vullnet i madh për drejtësi nuk e arsyeton fabrikimin e një bombe mediatike për të inkriminuar të parin e shtetit të Kosovës, pikërisht në momentin kur dialogu me Serbinë kishte hyrë në një fazë të re, falë angazhimit të drejtë për drejtë të shtëpisë së Bardhë.